Mekanizmi që do përdoret për testimin e mësuesve do të bazohet në disa modele ndërkombëtare dhe provimi nuk do të ketë lidhje me njohuritë që ata kanë për lëndët. Kështu u shpreh në një intervistë për një raport zëvendësministrja Arsimit Nora Malaj, e cila shpjegoi mënyrën se si do të bëhet provimi në muajin shtator. Unë ngrit grupi i cili vendosi të zgjidhë disa teste ndërkombëtare, modele ndërkombëtare të situatave, dhe këto nuk janë teste për të matur dijen, por janë situata për t'i dhënë mënyrën se si mësuesi mund ta zgjidhë këtë problem. Instrumenti matës që do të realizohet në shtator nuk lidhet me sa di mësuesi. Jo. Mësuesi sa di dhe si di e bën nëpërmjet kualifikimit të tij. Ai është instrumenti që matë. Ky është një instrument për të rregulluar një shkallë tjetër të vlerësimit të mësuesit dhe një shkallë tjetër të menaxhimit të tillë, që lidhet sa është i aftë mësuesi në shkollë për të menaxhuar përveç dijes si ka marrë një diplomë, të vlerësoj situatën në klasë. Ka 30 nxënës në klasë. Lidhur me maturën shtetërore, zëvendësministrja u shpreh se nuk do të ketë ndryshim për sa i përket pranimit të maturantëve në universitete. Si vjet neve maturën e kemi hyrëse dhe dalëse, që do të thotë po siç e kemi patur vjet, nxënësi do të japim po 5 provime, që do të thotë 3 provime që janë provime detyruese dhe 2 që janë provimet me zgjedhje. Në 2016-ën do të shohim pasaj ndryshimin për ta bërë maturën dalëse dhe jo hyrëse. Për pajisjen e nxënësve me libra, Nora Male e theksoi se qëllimi i Ministrisë Arsimit është të krijojë një tekst mësimor që të mos nxjerrë më analfabet funksional dhe nga viti i ardhshëm do të ketë një tekst unik.